Nxënësit e klasës së parë të shkollës 9 vjeçare Bedrije Bebezici në Durrës zhvilluan festën e betares në Muzeun Arkeologjik të qytetit. Në praninë të prindërve, gjyshërve, mësuesve dhe të ftuarve të shumë, fëmijët me recitime dhe këngët e tyre i dhanë lamtëmirën e betares, si dhe falënderuan dhe prindërit dhe mësuesit e tyre për punën e bërë me ta gjatë gjithë vitit. Ata u kthyen edhe në lashtësi, duke bërë pjesë të festës në mbretin Gent apo mbretëreshën të Ut. Drejtoria e shkollës Zamira Metaj ka falënderuar prindërit për bashkëpunimin, mësuesit për punën e palodhur që bën dhe me përkushtim, por nuk ka harruar që të kujtojë prindërit dhe fëmijëve që detyria fitohet duke lexuar dhe porositi ata që fëmijët duhet të lexojnë sa më shumë, pasi libri është bashkëudhëtari më i mirë në rrugën e gjatë të dijes. Unë kam vetëm një porosi. Deri tani fëmijët ose më mirë u keni lexuar ju prallat. Tani fëmijët duhet i vini që t'i lexojnë vetë. Duhet lexojnë sa më shumë. Kjo është diploma e parë që ato marrin në rrugën e gjatë të dijes. Dhe mes këtyre fëmijëve ne kemi mjekët e ardhshëm, kemi historianët, arkeologët, jo pa qëllim kemi zgjedhur vendin që sot ta zhvillojmë këtu festën e ambetares. Kemi mësuesit pse jo, mekanikët, parukierët nga të gjitha profesionet. Pavarësisht nga profesionin që ata do zgjedhin, e rëndësishme është të bëhen fëmijë të mirë dhe qytetarë të denjë për këtë vend. Fëmijëve, bashkë me diplomën e betares, ju dhurua dhe nga një libër. Fëmijët e emocionuar morën në dorë diplomat e tyre të para, por dhe librin mikun e tyre më të mirë.